Zonjza. Kulaqa. Mos bëjmë Grand Slam. Gramosi. Dhe derën ja hap Gjesti. Unë se në derën e, unë se në derën. Unë sot këtë loj po e lë, dhe Gjesti le të ri këtu në shtëpi, unë nuk mundem dot më. Kjo karriera që ke post mortën në fund. Eliminohet sonte. Zumi. Veprimi i Gertës është i pa justifikueshëm, që Gerta të skualifikohet nga loja. Nëse s'ko me qit, unë me dorë tem, nëse s'ko me qit, unë ko me dorë të Nëse unë s'ko me qit, ty me dorë tem, unë ko me dorë të Për shkak të komenteve fyese, diskriminuese dhe totalisht të pandjeshme ndaj bashkombasve tanë, Jozefin Marku përjashtohet në këtë moment nga gara. Hajde, se më më pret. Hajde, më pret. Vëllai i madh ka përjashtuar menjëherë nga gara Xhibanin.